Shikuesi, ju uroj një zëllbenja për shëndetje dhe mirë se vini në emisionin Health O'Clock. Së pari ju uroj të gjithëve një muaj të mbar. Kemi hyrë në mars, sot është data 1 mars dhe është zyrtarisht muaji i parë i pranverës. Ne kemi zgjedhur të flasim sot për agjërimin, jo vetëm për agjërimin si ritual fetar, muaj në të cilën gjenden të gjithë besimtarët musliman, por edhe agjërimin si një metodë, pra fasting, e përdorur shumë nga pothuajse e gjithë popullsia në nivel global për të humbur pesh. Do të shkojmë së pari në një familje për të kuptuar agjërimin si ritual fetar, çfarë është, çfarë nënkupton, çfarë ndodh me familjet muslimane në muajin e Ramazanit. Dhe më pas do të jemi në një bisedë në studio me një mjeke endokrinologe, e cila do të na tregojë se çfarë ndodh me organizmin në orët që ne qëndrojmë pa ngrënë. Prej datës 19, besimtarët musliman kanë nisur muajin e shenjtë të Ramazanit. Për një muaj ato do të agjërojnë dhe ne kemi zgjedhur të vim në shtëpinë e Vaça Çalit, e cila do të na tregojë sot se çfarë është iftari, çfarë është syfyri, çfarë është muaji i Ramazanit. Të gjitha këto vetëm pasi të jemi futur në shtëpinë e saj, e cila po na pret sepse ka ardhur ora për të ngrënë iftarin. Vaça, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se të gjejmë. Si jeni? Mirë, faleminderit. Kemi ardhur në kohë për iftar apo jo? Po, në kohën e duhur. Njëse. Vaça, do na tregosh pak çfarë ke gatuar sot për iftar? Sonde kam gatuar thjerza me fileto pule, edhe makarona. Shumë mirë. Të ndihmoj unë? Paqë mëshira jote qoftë mbi pejgamberin ton, profetin Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Amin. O Allah, paqë mëshira jote qoftë mbi gjithë motra vëllezër besimtar musliman kudo që ndodhen. Amin. O Allah, paqë mëshira jote qoftë mbi gjithë fëmijët tanë, mbi gjithë të rritë të reja tona, udhëzoje drejtoj ya Rabbi alamin, ya dhel jalali wal ikram. Kjo ishte mënyra se si hapet iftari. Po. Sa kohë keni qëndruar pa ngrënë, nga cila orë deri në Nga ora 4:40 deri në orën 5:30. Deri në orën 5:30. Dhe ky është një ritual që bëhet muaj i shenjtë e Ramazanit. Bëhet për një muaj. Pra, për gjatë një muaji ju do të qëndroni në këtë kuadër kohor pa ngrënë. Më trego pak çfarë është agjërimi. Agjërimi është diçka që është gjë më e bukur. Është një muaj që ne adhurojmë, bëjmë adhurime më shumë, adhurojmë Allahun fuqiplot, edhe falim shumë dashuri, jo por vetëm muajin e Ramazanit, por edhe ditët e tjera. Po muaji i Ramazanit është diçka simbolike, diçka shumë e madhe që ne adhurojmë gjithë si besimtarë dhe besimtarë musliman. A është vështirë të qëndrosh pa ngrënë, pa ushqim? Fare. Jo, e kuptoj në kuadrin e fesë që është një sakrificë që ju e bëni edhe në emër të Zotit, por fizikisht është e mundimshme të qëndrosh pa konsumuar ushqim? Për ato që besojnë Allahun fuqiplot, jo. Është shumë e lehtë edhe shumë e kënaqur që me bë agjërim 30 ditë. Vajza është 16 vjeç. Po. Dhe agjëron. Kur ka nisur agjërimi për të? Ramazani 2 si mjet. Pra 14 vjeç. Po. Le ta pyesim pak, Sara, për ty është e vështirë të mbash agjërim? Jo. Jo. Kalojnë shpejt orët? Po. Më tregoni pak, ju sot keni përgatitur thjerza, fileto pule, makarona. Ka ndonjë të veçantë se çfarë duhet të konsumohet në iftar? Ka ndonjë rëndësi? Keni ndonjë ushqim që duhet ta keni gjithmonë në tavolinë apo që nuk duhet ta keni? Gjë më mirë në tavolinë është me pas hurmat.
hurmat që janë gjoje me hap me hurmat, me qel me hurmat, edhe pastaj me ujë në qatë kesh, nuk është diçka për shembull që me zgjedh, qatë dëshiron me gatu edhe më shumë, edhe më pak si ndjehesh ti më mirë. Thirrza, fasule, s'ka problem që me gatu, byrek, gjitha ushqimet konsumon, përveç ushqimet që nuk duhet me konsumu, që nuk lejohet. Çfarë është ai ushqim që është i ndaluar? Ushqimi i derrit, alkooli, Është i ndaluar për gjithë jetën, jetën, jo për për gjithë jetën. Për gjithë. Pra një besimtar musliman nuk mund të konsumojë mish dhe produkte derri dhe alkool. Jo. Ai që është besimtar, ai që adhuron vetëm Allahun, kështu që nuk bëhet fjalë që të pi alkool ose të përdor fjalor, ka shumë mënyra që nuk na lejohet, për shembull, flas që me ngret zërin, me bërtit, me ofendu dikë, qoftë dhe Ndërkohë Sara, ti mund të vazhdosh, ju mund të vazhdoni të konsumoni sepse ne ju kemi ardhur në kohën që ju keni kaluar shumë orë pa ngrënë dhe nuk mund t'ju lem akoma, kështu që ndërkohë që ju konsumoni vaktin tuaj, ne edhe mund të bisedojmë. ka problem. Kështu që pa problem. Kështu që Ramazani është diçka e bukur, lumë për atë që e gjen edhe agjëron. Lumë për atë njeri që e ndjen, ta ndjesh shpirtërisht. Kemi gatuar një vakt iftari. Ky është vakti i iftarit. Po. Është gjithmonë i njëjti apo? Jo, ndrysha. Çdo vakt ka mënyrën e vet. Syfyri ka vezë të zira, fruta, banane, mollë, ndoshta edhe pak kos, pilaf, gjëra të lehta. Të flas për syfyrin. Për iftarin ma konsumohet gjella me lëng. Tani, në momentin që ju vazhdoni dhe konsumoni ushqim nga iftari, konsumoni në mënyrë graduale deri në syfyr, le të themi, apo konsumoni iftarin dhe pastaj konsumoni sërish? S'është problem, ham iftarin, pastaj bëjmë falim namazët, njëri mas tjetrit, edhe pastaj falim dhe taravit, edhe pastaj ku dëshirove me hongër ham. Nuk ka problem, deri në orën 4:40 minuta ai e lirë me hongër, me nejt, me pi, me u lut, me bë dua lutje. Lumë për atë që fal namaznate, lumë për atë që adhuron më shumë. Kjo muj sakrificës. Paçë më trego pak kur ke mbajtur për herë të parë agjërim, në çfarë mosha? Kam qenë shumë e vogël, 10 vjeç. Kështu që tani që jam 40 vjeç, edhe kam llogarit që kam shumë 30 vite agjërim. Si ishte për ty agjërimi i parë? Gjë më e bukur. A ishte Po vështirë? shtuteroj, jo, as pak. Nuk ishte momente, ke qenë 10 vjeç, shumë e vogël, nuk ishte momente që të haje bukur? Jo, me babin, na merrte në xhami babi, mami që ikshin në xhami çdo ditë xumaje. Edhe ato kishin dëshirën që le të falim, të lutemi, se jemi 4 fëmijë dhe të 4 agjërojmë. Të 4 fëmijë agjërojmë, të 4 jemi, vetëm unë jam e mbuluar, tjerët shkojnë taravi, falin namazet, janë në rregull. Jeni mbuluar vetë me dëshirë? Po, me dëshirën tim. Sa vite ka që jeni mbuluar? 2 vjetë se i falja të gjitha, nuk leje çdo namaz, çdo ditë që u falje 5 vaktet, edhe që më kishë ngel vonë, po prap, elhamdulillah, mirë. Çfarë do të thotë shamia për ty? Shamia është diçka shumë e bukur, edhe shamia është simbol edhe është obligim. Për një femër besimtare është obligim që të mbulohet edhe të agjëroj gjitha, është si ta përshkruaj të gjë më bukur. Do doje që dhe Sara të kishte shami? E ka dëshirë shumë, e ka dëshirë i xhabin shumë. Sara, do më tregosh pak, mami thot që ke qef edhe ti të vendosësh shami si mami. Po. Pse? Sepse shamia është shumë në gjë e bukur, edhe të jep shumë jetë. Ti e pjetë. Po. Ndërkohë ti i kryen të gjitha ritualet. Po. E fesë islame. Po. Falesh, Po. për 2 vitesh mban agjërim, tashmë dhe shamin. Kur ke menduar për ta vendosur shamin? Po të bërëm 17 vjeçë. Pse, ka ndonjë domethënie mosha, apo? Po. Dhe kam shumë qef. Kam dëshirë, shumë.
ke dëshirë të vendosësh. Po, në shkollën tënde, ti je në shkollë, Po. ka vajza që kanë të njëjtën dëshirë si ti? Po. Është. Por asnjëra nuk e ka vendosur deri tani, sepse nuk lejohet në shkollë mbajtja e shamis, besoj. Më ka thënë shkollë që vesh shamicën që është shumë bukur. Të kanë thënë në shkollë. Po. Pra, ti sigurisht nuk do ta vesh shamisën gjanë bukur, do ta vesh sepse siç e tha mami është një obligim për besimtarët musliman. Më trego pak për agjërimin tënd të parë. Si ishte? Po, mirë. Ç'a ndjeve? Kënaqësi. Kishe uri? Jo. Të vërtetën. Tani do flasim pa bërë gënjeshtra të bardha, të vërtetën, besoj se pak. Jo. Jo, fare. Jo. Më tregoni pak, a ka diçka që e plotson muaji i Ramazanit për ju? Muaji i Ramazanit, sidomos kur vjen familjet tona, jemi shumë të gëzueshëm, nuk e di, llogaritë që e presim dhe me lot, sepse ndihem më të gëzueshëm, pavarësisht gjendje ekonomike, nuk është me to kushte, po si thonë falenderojmë Allahun për që i plot që jemi elhamdulillah mirë. Fizikisht, si ndiheni në periudhën që mbani Ramazan? A ndikon agjërimi në shëndetin tuaj fizik? Ndikon nga gjithë anët, deri te qetësia shpirtërore, deri te anët trupit, nga të gjitha anët, t'jep i shkëlqim, t'jep një dritë. Nuk përshkruhet dot ajo dritë. E dini ju se çfarë ndodh me trupin në këtë periudhë kur ai qëndron për disa orë pa ushqim? Normal se po. Sepse trupi merr, çdo organ i trupit ka nevojë për qetësi, ka nevojë për pushim. Edhe kështu që çdo gjë e trupit ka nevojë për pushim, atë ne Për 30 ditë i jepni pushim organizmit për të rigjeneruar. Kjo është mënyra e rigjenerimit të shpirtit dhe trupit për muslimanët. Po. Baçe, unë të falenderoj shumë që pranove ftesën e Health O'Clock për të na pritur në këtë iftar dhe për të na treguar për muajin e shenjtë të Ramazanit. Muaj i begat, Allahu inshallah dashur Allahu gjithë popullin shqiptar, për gjithë besimtarët dhe besimtarët musliman. Ju dhash qetësi, begati për familjet e tyre. Allahu na bashkon në xhenetet të larta të gjithë motra vëllezër besimtar. Allahu i uzoft e i drejton gjithë të rritë të reja tona. Allahu na bëf prej të mirëve, prej të mirëve. Allahu na i fal, na i mëshiron gjithë prindrit, tashmin tan, motra vëllezër besimtar, na nxjerr faqe parë si nga kjo botë dhe bota tjetër. Faleminderit. Ndërkohë që unë falenderoj shumë Vaçën dhe familjen e saj që na hapi derën në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, kemi vetëm pak minuta publicitet dhe bashkë takohemi në studio për pjesën tjetër ku do të mësojmë se cilat janë benefitet e agjërimit. Tashmë unë jam në studio me mjeken endokrinologe Edlira Hoxha, është mjeke pranë Poliklinikës së Specialiteteve nr. 3 prej disa vitesh. Doktoresh, faleminderit që u bët pjesë e emisionit Health O'Clock. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë ne pam në pjesën e parë rrëfimin e një familje muslimane që na tregon për ritualet fetare dhe për agjërimin. Besimtarët musliman janë në muajin e tyre më të shenjtë përgjatë vitit, pra muajin e Ramazanit. Por, doktoresh, unë do doja të di, besoj dhe të gjithë janë kurështarë të din, çfarë ndodh me organizmin ton, me trupin e njeriut në momentin që privohet për 12 orë nga ushqimi dhe uji, pra privohet nga gjithçka, ndërkohë që do të na duhet të kemi vimësi të jetës, pra gjithsecili prej nesh të bëjë aktivitete ditore. Fillimisht doja të uroja besimtarëve musliman një muaj të mbar argjërim sa më të lehtë. Argjërimi në fakt është një regjim ushqimor. Një regjim ushqimor që përdoret gjërësisht vitet e fundit edhe për qëllime të tjera. Argjërimi, gjatë periudhës së argjërimit, që mund të jetë si në këtë rast 12 orë gjatë muajit të Ramazanit, na ka qelluar këtë vit, por ka dhe periudha më të zgjatura të argjërimit që shkojnë deri në 16 orë.
në dietat e famshme fasting, është një periudhë e zgjatur gjendje urie e organizmit, gjatë të cilës ndodhin disa fenomene që mund t'i cilësojmë si benefite për organizmin. Benefitet kryesore kanë të bëjnë me metabolizmin në lidhje me hormonet, por gjithashtu dhe me balancën e karbohidrateve apo të lipideve. Çfarë ndodh gjatë argjërimit? Gjatë argjërimit, mungesa e ushqimit bën që të sekretohet më pak insulin nga organizmi. Duke u sekretuar më pak insulin, ulet përdorimi i glukozës në gjak, në qelisa, në organe. Por organizmi do të funksionojë me një lëndë energjike për të kryer aktivitetet, sepse ne thamë edhe gjatë këtij muaji kryhet aktiviteti i zakonshëm ditor. Dhe për të kryer këto veprimtari, përdoret lënda tjetër që janë yndyrnat, ose lipidet, ose indi dhjamor, vendoset në punë për të realizuar këto funksione. Te personat që janë mbi peshë dhe personat obez, normalisht Kjo ndodh në përgjithësi, pra në të gjithë organizmat. në të gjithë organizmat. Tek të gjithë njerëzit ndodh kjo. Por në flasim për një trup të shëndetshëm, ju e quajtët benefite. A është benefit edhe për personat të tjerë që mund të kenë patologji kronike? Prandaj ne argjërimi nuk e rekomandojmë të çdo person. Normalisht, pacientët dhe personat që kanë sëmundje kronike, ku në sëmundjet kronike përfshihet edhe diabeti mellitus, pra sëmundja e sheqerit, apo hipertensioni, apo sëmundjet kardiovaskulare, apo insuficiencët e organeve të ndryshme, në këto raste nuk rekomandohet argjërimi. Së pari, për shkak të një trajtimi medikamentos strikt që merret 2 deri në 3 herë në ditë, por gjithashtu edhe për shkak të funksionit të organeve, të cilat tashmë janë të alteruara. Dhe çfarë ndodh gjatë argjërimit? Privohemi nga uji, privohemi nga ushqimet të cilat përmbajnë elektrolite, dhe tek këta pacient ose të këta persona do të rëndohet dhe do shkaktohet një çrregullim hidroelektrolitik që do na ndikojë përkeq në sëmundjen bazë. Prandaj, pacientët diabetik që janë në trajtim sidomos me insulin, diabeti tipit 1 po dhe tipit 2 me insulin, pacientët kardiopat me sëmundje të hipertensionit arterial apo me insuficiencët kardiake, pacientët me sëmundje renale kronike, gratë të cilët janë në periudhën e shtatzanisë apo në laktacion gjatë ushqyerjes me gjy, nuk rekomandohet argjërimi. Asnjë lloj argjërimi, as këto dietat fasting që bëhen për një apo dy ditë. Jo, normalisht. Do të kishte ndikime negative të çfarë lloji, deri ku mund të shkojë, për shembull, le të kemi efekti negativ tek një person që mund të jetë me diabet apo një person që vuan nga probleme të zemrës. Një pjesë e madhe e popullsisë adulte ka probleme kardiake. Ka probleme të tilla. Te një pacient diabetik, për shembull, një nga fenomenet kryesore që do të ndodhte, prandaj tham në përdorim të insulinës, sepse ndodh hipoglicemia, rënja e sheqerit. E dyta që ndodh është dehidrimi, pra nga mosmarrja e ujit, ndodh tharja e organizmit dhe kjo sjell në disa çrregullime që njihen dhe si ketoacidoza diabetike, gjendje të rënda shëndetësore që ka nevojë për hospitalizim. Në rastin e insuficiencave kardiake do sillte çrregullime hidroelektrolitike, çrregullime të ritmit kardiak, që gjithashtu janë mjet kërcënuese dhe për këtë arsye nuk rekomandohet. Pra këto janë persona që duhet bëjnë kujdes. Duhet bëjnë kujdes. Jo vetëm të mos eksperimentojnë me dietat fasting, por edhe nëse janë besimtar të shmangin le të themi. Ne mund të themi që mund të lejohet argjërimi, meqense unë jam endokrinologe, te pacientët diabetik, të cilët janë në fazat fillestare të diagnostikimit të diabetit, të cilët trajtohen me antidiabetik oral, që e marrin 1 apo 2 herë në ditë. Dhe marrja e terapisë në këtë rast mund të përshtatet edhe në lidhje me 2 vaktet syfyri dhe iftari. Këto mund ta kenë një tolerancë. Mund të kenë tolerancë. Doktoresh, së fundmi, kemi vënë re që edhe dietat fasting eksperimentohen kryesisht nga adoleshentë. Ndërsa sa i takon agjërimit edhe si ritual fetar, kemi raste dhe të fëmijëve 10 vjeç, 7 vjeç, 8 vjeç, që mbajnë agjërim. A mundet organizmi i një adoleshenti apo aq më keq i një fëmije të vogël të përballojë këtë uri të krijuar në 12 orë? Ne nuk do ta rekomandonim. Ne në fakt nuk e rekomandojmë të gjithë fëmijët dhe të personat 9-18 vjeç, për shkak të specifikave të moshës, për shkak të procesit të rritjes, ku janë të nevojshme lëndët ushqyese bazë, si karbohidratet, proteinat, po dhe gjithashtu dhe yndyrnat. Prandaj nuk e rekomandojmë as si proces dietetik, siç është fasting, por
Edhe gjatë muajit të Ramazanit normalisht nuk do ta rekomandonim, sidomos te fëmijët 19 vjeç, por përgjithsisht në moshën 18 vjeç nuk është e rekomanduar. Fëmijët do të duhet të shkojnë në shkolla. Ndikon kjo në procesin e të nxënit, mungesa e ushqimit dhe uria jep efekte negative? Sigurisht, kjo do të ndikonte në mungesën e vëmendjes, gjithashtu në gjendje dobësie trupore, në gjendje përgjumjeje, pra nuk do ishin shumë të fokusuar gjatë procesit mësimor, që është një proces që kërkon shpenzim energjie dhe gjithashtu kërkon përdorimin e ushqimit. Për këtë arsye dhe për shkak të procesit shumë intensiv ditor te fëmijët, ne nuk e rekomandojmë. Kozgjatja. Në rastin e muajit të Ramazanit, kozgjatja një mujore e mbajtjes agjërimit tek personat, le të themi, që i plotësojnë kriteret dhe që nuk ka asnjë problematik shëndetësore për të mbajtur dhe për të bërë edhe një ritual fetar. A ka benefite në rënjen nga pesha? Sepse shpesh kemi dëgjuar të flitet që disa e bëjnë agjërimin jo vetëm si një përmbushje shpirtërore, por edhe për të reduktuar peshë trupore. Normalisht ky është një benefit që vjen si pasojë disa proceseve pozitive që ndodhin në metabolizëm, por nuk është ky qëllimi kryesor i fasting. Së pari, gjatë agjërimit, e ceka dhe më parë, po thoja që ndodh një paksim i sekretimit të insulinës. Dhe meqense paksohet sekretimi i insulinës, ulet dhe ajo që njihet si insulinorezistencë, që është te personat mbi peshë apo te personat obez, e cila është problematike në të ardhmen për shfaqjen më pas të sëmundjeve kronike. Duke mos u përdorur glukoza si lëndë energjike dhe duke u përdorur yndyrnat, sigurisht kemi një lëvizje, kemi një përdorim dhe një djegje të indit djamor, kryesisht atij visceral, që është ind i dëmshëm dhe për funksionimin e organeve abdominale, si të mëlçisë, pankreasit, e kështu me radhë. Por gjithashtu kemi dhe një përmirësim të sekretimit të hormoneve në përgjithësi, përveç hormonit të insulinës dhe hormonit të rritjes, që ndikon pozitivisht në zhvillimin e proceseve ditore, dhe një përmirësim të funksionit kardiovaskular. Pra te pacientët që janë pas sëmundje kronike, ka një rënje dhe një kontroll më të mirë të tensionit arterial, por gjithashtu dhe përmirësim të profilit lipidik, se ka pacient që kanë alterim të kolesterolit apo triglicerideve. Në këtë raste, në fasting apo në agjërim, ka një përmirësim të këtij profili. Gjithashtu, përmirësimi nuk është vetëm në anën fizike, po dhe në anën mentale. Në studimet është parë që gjatë agjërimit kemi një përmirësim dhe një qetësim të funksionit mental të individëve që e kryejnë këtë proces. Pra, jo vetëm disa organa të trupit si mëlçia, pankreasi marrin një benefit, por edhe truri merr ka një benefit gjatë agjërimit. Madje gjatë agjërimit është parë që dhe qelizat ripërtërihen. Ndodh një proces që njihet si autofagia, ku qelizat gjatë procesit të një urie të zgjatur han ato qelizat të dëmtuara apo që përmbajnë lëndë toksike, duke sjellë kështu në një rigjenerim. Janë bërë studime më shumë te kafshët, akoma jo në botën reale, për trajtimin në këtë mënyrë të kancerit, por akoma duhet edhe më tej që të arrihet. Ndodh ky cikël në sistemin e 12-vjetorëve që ne qëndrojmë pa ngrënë, apo 12-16 vjetorëve në ciklin e një muaji, le të themi? Për një ditë, normalisht ky proces është më i pakët. Kur ndodh për gjatë një muaji apo për gjatë disa javëve, është më i shprehur, sigurisht. Por zakonisht ajo që preferohet edhe në këtë regjim ushqimor është 16 orë gjendje urie dhe 8 orë përdorimi i ushqimit në 2 apo 3 vakte me 9 vaktet përkatëse. Sa i rëndësishëm është ky ushqimi që përdoret apo ushqimi me të cilin fillohet pasi ke qëndruar 12 orë pa ngrënë, ajo çfarë zgjedhim ne për t'i dhënë organizmit? Po, është shumë i rëndësishëm në fakt. Gjatë muajit të Ramazanit, ajo që i rekomandohet të gjithë personave që mbajnë agjërimin është që pas 12 orëve qëndrimi pa ngrënë, normalisht të niset me pjesën e ujit. 1 deri në 2 gota ujë rekomandohet për të mbushur atë mungesë të ujit dhe për të realizuar rehidrimin. Por gjithashtu rekomandohen hurmat arabis, që janë mburime sheqernash, karbohidratesh, por gjithashtu dhe mineralesh. Dhe më pas, fillimi me ushqime të lehta, pra suprat, janë baza kryesore e vaktit pas fillimit të ushqimit.
dhe më pas ushqime të pasura me proteina dhe fibra. Pra, gjatë periudhës që mund të lejohet ushqime, pra tetorashi, është e rëndësishme që të merren të gjitha ato lëndë ushqyese të domosdoshme që merren edhe gjatë një ushqyerje normale 12-orëshe apo më tepër, që t'jenë baza proteinat, fibrat dhe frutat me perimet për pjesën e vitaminave. A mund të ndodhë që ta mbingarkojmë organizmin në këtë periudhën dritare që ne kemi mundësi të ushqehemi dhe pastaj të mos kemi benefite në këtë periudhën tjetër që ne bëjmë fasting? Po, mund të ndodhi, sepse ka shumë raste që, po mbajnë argjërim dhe për një kohë 16 apo 12 orëshe dhe thonë që në momentin që fillojnë ushqimin mund të hanë çdo gjë, por në të vërtet në këtë rast nuk realizohet ai qëllimi i fasting, pra nëse do përdorin ushqime të konservuara, të përpunuara, të pasura me yndyrna, normalisht nuk do ketë benefite organizmi. Si në rastin e peshës, por edhe në ndjesinë të ndjerit mirë të organizmit. Në rastin e pastrimit, le të themi, të organizmit. Pra, si ushqimet që janë me yndyrna të ngopura, apo dhe gjithashtu me karbohidrate, nuk rekomandohen. A mund të bëjmë shpejt e shpejt një listë me ushqime konkrete që nuk do duhet të përdoreshin dhe me sasitë që nuk do duhet të tejkaloheshin në këtë periudhën? Po, domethënë ushqimet që ne nuk do donim të përdoreshin janë së pari fast foodet, ushqimet që kanë yndyrna të ngopura, por gjithashtu dhe ushqimet e konservuara dhe këto kanë lëndë ushqyese jo të vlefshme. Gjithashtu, ajo që do donim të kufizonim janë ëmbëlsirat apo ushqimet të pasura me karbohidrate, të cilat jo se nuk do të përdoren, por të jenë në sasi më të kufizuar. Dhe ajo që do preferonim janë ushqimet proteinike, të cilat ndihmojnë edhe në mbajtjen e një gjendje të zgjatur të urisë, pra si rezervë për përdorim të organizmit, por gjithashtu ushqimet me fibra që ndihmojnë edhe në procesin e tretjes dhe mos sjellin probleme të traktit gastrointestinal si gjatë periudhës së argjërimit, por gjithashtu edhe gjatë ushqyerjes. Ushqimet e pasura me vitamina dhe minerale që ndihmojnë në funksionimin e organizmit, kur kryesorja mbeten frutat, pra të jenë fruta të papërpunuara për fruta të freskëta, të përdorura, dhe gjithashtu të shmanget përdorimi i brumrave të tepërta apo i bukës, pra këto që kanë karbohidrate. Në këtë mënyrë do të merrnim një përfitim maksimal për shëndetin tonë. Gjithashtu uji është ai që rekomandohet më tepër dhe sa më pak lëngjet me sheqerna të tepërta si të frutave, por dhe gjithashtu pijet me gaz që sjellin çrregullime. Doktoresh, mund të ndodhi që dikush të mos e di patologjinë që bart në veten e tij dhe ndodh shpesh që ne nuk e dim se çfarë sëmundjesh mund të kemi, pasi mund të mos jemi shumë të rregullt me kontrollet periodike dhe futet në një sistem fasting apo në agjërimin e muajit të Ramazanit. Cili është ai sinjal, alarmi që duhet i tregoj këtij individi që duhet ta ndërpres sepse mund të rrezikojë në periudhën që është në agjërim? Çfarë duhet të kenë kujdes, një shenjë që trupi na e jep? Shenjat më të veçanta janë, sepse këta individ përgjithsisht janë individ që kryejnë vazhdimisht agjërimin dhe nëse vënë re një dopsi më të theksuar trupore, një gjendje mos përqendrimi apo konfuzioni mental, një situatë që ka të bëjë me tharjen e gojës më të tepruar apo me pjesën e djersitjes së shtuar, dridhjes trupore, domethënë janë disa shenja që lidhen si me rënjen e glicemisë, por gjithashtu dhe me alterimin mental, që vjen për shkak të çrregullimeve hidroelektrolitike. Këto janë kryesoret. Dhe çfarë duhet të bëjë në këtë moment? Gjë e parë që duhet bëj, hapi i parë. Në këtë moment, hapi i parë njëherë të pinë ujë dhe pastaj të fillon të ushqehen nga pak dhe të kryejnë patjetër një vizitë mjeku për të kryer analizat bazike. Në fakt, të gjithë individët që do kryejnë argjërimin apo një dietë fasting, unë i rekomandoj që të bëjnë patjetër një bilanc biokimik bazik dhe një gjak komplet. Pasi dhe individët me anemi nuk rekomandohen që t'i përfshihen argjërimit. Pra janë disa çfarë ndodh tek anemikët?
Dhe anemikët normalisht do ketë më pak ushqime të marra që kanë hekur, që është shumë i rëndësishëm për trajtimin e anemisë, por gjithashtu do jetë më theksuar dopsia trupore, shenjat që kanë të thonjt, dopsimi thonjve i flokëve dhe këto me radhë, pra shenjat dytësore të anemisë. Rënjet e presionit arterial, rritja e takikardisë apo rrajeve të zemrës. Pra do të duhet të dim shumë mirë statusin ton shëndetësor për të ndërmarrë përsi për të bëjmë një fasting apo agjërim. Doktoresh, në Health O'Clock ne ju japim mundësinë edhe qytetarëve që të kenë të drejtën të bëjnë pyetje. Ne kemi përzgjedhur 3 pyetje sot që ju drejtohen ju dhe shpresojmë t'ju japim nga një përgjigje konkrete. Përshëndetje, do të vjem me pyetjen e parë për këtë emision. A është i sigurt agjërimi për mua nëse kam probleme me tiroiden ose diabetin? Ashtu si që përmonda pak më parë, varet nga sëmundja që kanë në lidhje me tiroiden dhe shkalla e diabetit të cilën kanë individi. Për individet që janë me antidiabetik oral, pra jo me insulina, por me tableta, që marrin 1 deri në 2 herë në ditë terapin, mund të përshtatet shumë mirë marrja e terapisë gjatë agjërimit. Po kështu dhe pacientët që kanë probleme të tiroides. Unë kam shumë pacient të cilët kanë sëmundje kronike të tiroides, siç është tiroiditi Hashimoto, hipotirozat e ndryshme, të cilët e marrin terapi në mëngjes esëll. Dhe në këtë rast i përshtatet terapia në lidhje me agjërimin. Pra në syfyr përpara marrjes së ushqimit mund të marrin dhe terapin. Pra është e sigurt. Do vjem me pyetjen e dytë, si ndikon agjërimi tek hormonet dhe pesha ime? Te hormonet në tham ka efekte pozitive, sidomos të personat mbi peshë ku shfaqet insulinorezistenca dhe në personat që kanë insulinorezistencë, pankreasi duhet prodhoj më shumë insulin për ta kryer futjen e glukozës në qelisa dhe uljen e sheqerit që merret nëpërmjet ushqimit, përmirëson shumë pikërisht këtë fenomen. Pra rritet sensitiviteti ndaj insulinës dhe ulet sekretimi i insulinës në mënyrë të vazhduar ditore. Pra ulet ajo gjendja stresante e trupit, e cila ndodh gjatë ushqyerjes. Gjatë agjërimit, trupi qëndron për një kohë më të gjatë në gjendje më të qetë, pause, sepse mungon ushqimi. Po kështu për mirë ndikon dhe te hormoni i rritjes edhe te glukagoni. Pra ka efekte pozitive në këtë drejtim. Gjithashtu ne thamë edhe te pesha për fasting, agjërime në periudha më të zgjatura, normalisht kemi një përdorim më të shtuar të organizmit të indit djamor dhe përpasoj kemi një rënje në peshë. Por përqindja e rënjes në peshë varet nga individi dhe sigurisht nga dieta strikte e rregullt ushqimore gjatë periudhës së ushqyerjes, pra pas agjërimit. Pyetja e tretë dhe e fundit, çfarë ushqimesh duhet të ha në iftar dhe syfyr që të mos më prishen analizat hormonale? Ushqimet që duhen ngrënë në të dyja këto vakte janë sidomos te pjesa e syfyrit në mëngjes. Është baza proteinat. Pra proteinat që të na ndihmojnë që ta kemi më të lehtë procesin e agjërimit. Nëse në mëngjes do ketë një vakt të pasur me karbohidrate, do jetë një zgjatje ose një kohëzgjatje e efektit të ushqimit shumë e shkurtër dhe uria do filloj më shpejt, por gjithashtu dhe për shkak të sekretimit të shtuar të insulinës, por gjithashtu do rekomandoja dhe ushqime më pak të pasura me kripra, në mënyrë që mos të nxisin etjen dhe ushqimet e gazuara në këtë grup për shkak të çrregullimeve që japin. Pra këto ushqime do ishte mira të shmangen. Proteinat si të pjesa e syfyrit dhe të iftarit të jenë baza, shoqëruar patjetër me fibrat që merren nëpërmjet legumeve dhe nëpërmjet perimeve dhe vitaminat. Nga përgjigjja juaj e fundit, doktoresh, më lind një pyetje. Thatë që na nis uria më shpejt. Do duhet benefitet më të mëdha organizmi i ka kur ndjen uri apo kur nuk ndjen uri, që të arrim të kuptojmë. Kjo pyetje ka të bëjë edhe me medikamentet që po përdoren së fundmi për rënje në peshë, ju besoj e keni dëgjuar, që pengojnë urin, pra frenojnë urin. Uria është një element që na ndikon të shtimin në peshë normalisht, sidomos kur është i shprehur gjatë gjithë ditës dhe
nuk ka shumë efekte pozitive në këtë rast. Do të thënë, uria është një fenomen që vjen nga sistemi nervor qendror, nga sinjalet që na dërgon për t'i dhënë ndihmë funksionit të organizmit për të marrë lëndët ushqyese të nevojshme, por ndonjëherë uria bëhet shkak edhe për ngrënien e ushqimeve të gabuara, ushqimet me karbohidrate dhe yndyrna, që pastaj Ne bëjmë kot në momentin që kemi uri dhe themi po e shtym edhe pak të zgjasim ca orë, pak ngrënë që të bijem nga pesha, pra ne po i shton kemi trupit peshë në këtë moment. Unë do doja që ushqyerja të jetë e shpeshtë dhe e pakt, pra me 3 vaktet kryesore dhe 9 vaktet, kjo jashtë argjërimit dhe jashtë dietës fasting, në mënyrë që të kemi pengim të urisë së vazhduar, pra të kemi një kontroll sa më të mirë të urisë. Kemi mbritur thuajse në fund të këtij emisioni dhe pa diskutim nuk do t'ju lëm që të ikni pa na dhënë disa këshilla në lidhje me dietat fasting. Po, ajo që do këshilloja së pari është mos të ndërmerrni asnjë dietë pa këshillën e mjekut. Me mjekun e familjes apo me mjekun specialist, gjithashtu dhe me dietologun. Para se të ndërmerrni një dietë fasting, duhet që të kontrolloni si është funksioni i organeve dhe funksioni i organizmit tuaj me analizat bazike. Më pas mund të ndërmerrni dieta fasting për periudha të caktuara, jo të tezgjatura. Gjithnjë në këshillim me mjekun. Falenderoj shumë. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë puntatë e emisionit Health O'Clock. Duke shpresuar se na keni ndjekur dhe keni marrë gjithçka që ju duhet të dini rreth agjërimit dhe dietave fasting. Unë ju uroj të gjithëve një të diel të mbar, ndërkohë të gjithë besimtarëve musliman ju uroj agjërim të mbar në ditët në vijim. Vazhdo të shihemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.